Dal nga dal erdhëm edhe tek pjesa e fundit të këtij edicioni të Prives. Vjen për ju tani rubrika të pathëna të kësaj jave. Se çfarë kanë bërë artistët tanë, e kuptojmë bashkë tani. 28 nëntor është data e flamurit kombëtare, për këtë arsye ka filluar të festohet qysh nga ditët e para të këtij muaji, e festa do të vazhdojë deri në fund të nëntorit. Në kryeqytetin e Prishtinës është organizuar festivali i flamurit, i cili mbahet në Simbashqe. Të pranishmit në këtë lloj festivali do të kenë mundësi që gjatë gjithë nëntorit të argëtohen me muzikë nga artistët rojeve shqiptare. Ndërkëngëtarë që do të performojnë gjatë këtij festivali janë edhe Andos, Flaka Krelani, Marcela Çibukaj, Mariza Ikonomi e të tjerë, ndërsa organizator është Ardim Badivuku. Përshëndetje. Shqipëri. Tulipani Bardh titullohet kënga më e re nga Soni Mala, e cila kësaj radhe vjen në bashkëpunim me Sad Ramadan, këngëtar i njohur në Liban dhe në tregun e lindjes së mesme. Kënga do të jetë në rrymën Arabic House, e kompozuar nga Alfred Sula. Videoklipin mban firmën Max Production. Ky projekt do të realizohet në 2 versione, shqip dhe atë anglisht, pasi do të jetë e gatshme edhe për tregun ndërkombëtar. White Tulip apo Tulipani Bardh pritet të lansohet për 1 javë. بحبكم كثير. بحبكم كثير. اوكي. Yeah. You never feel happy. Ju kemi njoftuar gjatë gjithë kohës me zhvillimet rreth Dancing with the Stars Albania 2014. U mor vesh se kush nga personazhet publike do të jetë pjesëmarrës dhe se kush përbën njërinë e këtij viti. Fillimisht data e nisjes ishte 17 nëntori, por për shkak të një konkurrenti janë detyruar ta shtyjnë për këtë të hënë të 24 nëntorit. Pagesa bazike për pjesëmarrësit apo personazhet publike që do të vallëzojnë do të jetë 1000 euro në muaj, por ka edhe nga ata konkurrentë që kanë kërkuar më shumë honorar dhe padyshim që kërkesa e tyre është aprovuar nga menaxhmenti i këtij spektakli. Është interesante edhe fakti se si një gazetar hulumtues politik, në këtë rast Milaim Zeka, mund të vlerësojë në një spektakël vallëzimin në rolin e jurisë. Megjithatë, presim të shohim se si do të ecë ky edicion i Dancing with the Stars Albania, duke shpresuar që nuk do të ketë ndonjë ndryshim tjetër gjatë ditëve në vijim. Urime dhe suksese. Tashmë është publikuar traileri i filmit Zori, i cili u bë njohur dhe u përfol për faktin se aktorët të cilët do të luajnë i përkasin fushës së muzikës. Ata janë këngëtarët tanë të njohur si Meda, Labino Tahiri, Djelza Kolgeci, Noizi, Goldexhi, Shkurte Gashi, Zajmina Vasjari e të tjerë, ndërsa në rolet kryesore janë Sunaj Raqa dhe Nasir Qeli. Ky film me regji të Esat Fejzës do ta ketë premierën me datën 4 të muajit dhjetor në kinema në ABC. Të pranishëm pritet të jetë i gjithë kasti, por edhe mysafir të tjerë. Kjo drama aksion për temë ka shërimin e një të riu jashtë vendit, i cili aksidentohet rastësisht. Rezulton me plaçkitin e një banke për faktin se nuk arrihen të hollat e mjaftueshme. Regjisori shqiptar Ernest Meholli ende është duke korrë sukses me filmin e tij Gone Back, i cili javët e fundit ka pasur shumë shfaqje nëpër festivale, si në International Debut Film Festival Sens në Holand, ka qenë në TIFF Tiranë, pati premier në Holand, e gjithashtu mbrëm pikërisht ky film hapi festivalin Albanian Film Week në New York. E përveç kësaj, Ernest Meholli është i angazhuar edhe në një tjetër projekt. Amsterdam është filmi më i ri holandez, i cili i ka marrë kohë atij pasi Ernesti është regjisori i këtij projekti filmik. Amsterdam ka tematikë dashurie dhe i përket llojit të filmave me metrazh të gjatë. Ky film është interesant edhe për vetë regjisorin për faktin se punohet në një tjetër formë nga sistemi i vjetër i filmit.